të kujtoj me mall, thot pavarsona Emini. Të kujtoj me mall. Sot u bën 2 vite. Pa ty dashuri doj. Dua të vij të vizitoj në var. Por ti vetëm më dëgjon dhe nuk më flet dot. Shpiti jenë më shikon, në qilë, ofër të mozit zot. Ku do që jemi, ku do që shkujnë. Nga zemra të vuajtur, kur së të largujnë, zemra së më